Adelina Thaçi publikon nënën në këtë gjendje, kaq shumë ngjasojnë ato të dyja. Adelina ndoni moshën më të mirë të nënës së saj. Adelina Thaçi në shumë aspekte kalon në lajm. Ajo vazhdon të jetë e zunja në shumë aspekte, duke u dalluar me punën e saj që bën. Me postimet e shumta që bën, munduhet që të jetë aktive në rrjetet sociale, duke qenë afër me ndjekësit e saj. Në këtë imazh të fundit, publikon një imazh të nënës duke shkruar që e konsideron atë si një mbretëresh. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.